Besonit se Ismail Kadare këtë vit sot do të kurorzoj me çmimin Nobel për letërsin? Shiko, ideja është gjithmonë ne besojmë edhe duam që shkrimtari ju një mas ta fitoj çmimin. Do me dhe kjo nuk diskutohet. Jo, një besim real, jo nga dëshira, por... Atëherë ta shpjegoj. Këtë vit më ka ndodhur një gjë shumë e çuditshme. Unë në fakt kisha dy shkrimtarë të cilët mendoja që ishin shumë afër çmimit. Dy shkrimtarë që ka votuar unë, po them, pas për pak a shumë. Selma Rushdie dhe Ani Erno. Por çuditërisht para dy ditësh unë ka votuar kam thier tek profili im sepse dihet që unë bëj këto video ku shpesh përpiqem të shpjegoj dhe të tregoj për librat që unë botoj. Dhe kam thier përpara dy ditësh kam thier librin e sa po dal, sa po ka dalë, është i freskët fare, Vendi i Babait nga Ani Erno. Dhe nuk e di pse në atë çast, madje sot kam bërë humor edhe me miqtë e mi, duke thënë që mbase mos jam ndoshta do vdes që merr di kaq të fuqishme kjo lloj ideje ose kjo lloj parandjenje që Ani Erno do ta fitonte çmimin. Po për te kësaj, shiko, unë mendoj një gjë tani që Ani Erno ishte momenti më i mirë për të fituar çmimin për shkak të kush e ka lexuar librin, më kupton shumë mirë o librat e saj. Është sepse në këtë moment më shumë se kur po flitet për lirinë e gruas, për të shkruarit pa komplekse, edhe në fakt edhe tek e pa shumë bukur, edhe aty kishte bërë shumë bukur atë pjesën se si ata Juria e kishte përshkruar çmimin. Dhe në fakt ai ka të gjitha këto gjëra. Dhe për këtë sepse duket ndonjëherë dhe unë them kur lexoja një herë non them po mi më çfarë ka për të na treguar, se po na tregon për jetën e vet. Gjithë aftësia është pikërisht këtu. Ajo tregon për jetën e vet, pa turp, flet për turpin, pa turp, edhe në mënyrë kështu kaq të hapur, gjë që e bën që të jetë shkrimtarja më një nga shkrimtarët më pak komplekse që unë. Po, ma konsumove pyetjen e dytë për Ani Erno, se sa e njohur është në Shqipëri etj. Gjithsesi, a mund të themi që dhe për Ismail Kadaren ky ishte momenti, a mund të themi që është momenti që Ismail Kadare ta fitoi çmimin Nobel, jo për vetë faktin se është shkrimtari unë i madh, është shkrimtar shqiptar. Është momenti gjithmonë. Për Ismail Kadaren është momenti gjithmonë. Për Ani Ernon ishte ky momenti. Do të thënë veçanërisht ky moment. Edhe të tregoj edhe se nuk e ke të ndjekur pyetja numër 2 lidhur me sa e njohësh Ani Ernon në Shqipëri. Në fakt të tregoj vetëm shkurt se e di që nuk kemi shumë kohë. Ani Ernon e kam njohur përpara 5 ose 6 vjetësh, nuk e njihja fare se vërtetën kisha lexuar asgjë nga ajo, por isha në një takim në salonin e Torino. Dhe ajo ishte ftuar atje dhe po fliste. Dhe mua bëri përshtypje thash, po çash kjo shkrimtare, që se kam dëgjuar ndonjëherë, them vërtetën. Dhe mënyra se si ajo fliste, aq pa komplekse, më bëri që ta dashuroj një herë para se të futem brenda veprës së saj. Po. Dhe kur kam lexuar në fillim fare kam lexuar këtë libër, Pasioni i thjeshtë. Më ka çuditur, domethënë realisht më ka çuditur mënyra se si kjo grua flet për pasionin, që është një gjë që duket se kanë folur shumë shkrimtar, po mënyra se si flet ajo për pasionin e vet, duke mos fshehur asnjë gjë, më ka bërë më njëherë për vete. Dhe pastaj mora edhe libra të tjerë të saj, të cilat do të vinë në shqip, por do të thoja që Ani Erno, shpresoj që ta lexojnë sa më shumë, nuk është lexuar shumë në Shqipëri, për fat keq. Madje unë shpeshherë edhe tani thoja që të paktën erdhi momenti i saj që të paktën njerëz ta marrin dhe të përpiqen ta lexojnë, sepse nuk e ka lexuar shumë pak njerëz. Ata që e kanë lexuar kuptojnë shumë mirë për çfarë po flas.